Ish-kryetari i Komunitetit Musliman Shqiptar Haxhi Selim Muça i ka dorëzuar në shenjë simbolike kryetarit të ri çallmën dhe xhyben e tij, duke i uruar në këtë mënyrë mbarësi në mandatin e tij 5-vjeçar. Skënder Bruçaj me dorën mbi Kur'an ka bërë betimin përpara anëtarëve të Këshillit të Përgjithshëm. Bruçaj, i cili më herët mbante postin e nën kryetarit të Komunitetit Musliman, u zgjodh në krye të KMSH-s nga Këshilli i Përgjithshëm me 88 vota nga 99 anëtar të pranishëm, ndërsa Haxhi Selim Muça nuk rikandidoi për këtë post për arsye shëndetësore. Bruçaj në fjalën e mbajtur pas zgjedhjes në krye të këtij institucioni, tha se ndër prioritetet e tij mbetet lobimi në Europë për harmoninë fetare që ekziston në vend. Do të vazhdojmë të punojmë me dedikim që na karakterizon për të promovuar vlerat tona të përbashkëta, dhe të përquar dhe për të përquar brezave të arshëm bukuritë e pafundme të besimit. Do të punojmë gjithashtu për të ndarë nesër në familjen evropiane modelin dhe shembullin e përkryer të harmonisë dhe mirëkuptimit ndërfetar që na karakterizon ne si popull shqiptar në përgjithësi, por edhe si besimtar musliman në veçanti. Ndërkaq Këshilli i Përgjithshëm e shpalli i Haxhi Selim Muçën, kryetar nderi dhe antar i përhershëm i Këshillit të Përgjithshëm të KMSH-s, me motivacionin për kontributin e vyer në konsolidimin e vlerave fetare dhe adetare në shoqërinë shqiptare.